Këshilli i emërimeve në drejtësi vendosi së fundi në mbledhjen e radhës të lejoj kandidimin e Eris Hysit si kandidat për inspektor i lartë i drejtësisë dhe të ndaloj kandidimin e Klodian Rados për këtë post. Vendimi u mor pasi u shqyrtuan dy kandidaturat për vendin vakant të inspektorit të lartë të drejtësisë. Burime pranë gjykatës po huan se zoti Rado nuk plotësonte kriterin e 15 vjeçit të punës. Me këtë vendim duket se rrezikohet gara për inspektorin e lartë të drejtësisë. Nëse ky vendim për kandidatin Klodian Rado ngelet në fuqi pas një kundërshtimi të mundshëm në gjykat, atëherë pozicioni për inspektorin e lartë të drejtësisë mund të përsëritet për konkurim nga KED. Vendimi fundit i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi për ndalimin e kandidaturës së zotit Rado mund të sjellë rishpalljen e vakancës për postin e inspektorit të lartë të drejtësisë. Zgjedhja e tij duhet të ishte kryer në shkurt marsin e vitit 2017 ose 2 vjet e gjysmë më parë, 6 muaj pasi amendamentet kushtetuese të reformës në drejtësi hyrë në fuqi. Por burimet besueshme zyrtare nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi i thanë zërit Amerikës se KED pritet të mblidhet të hënën për të vendosur nëse do të vijojë këtë garë kandidatët e mbetur, apo nëse duhet të rihap garën nga e para. Kjo e fundi do të ashtynde me disa muaj të gjithë procesin, duke lënë bosh ngritjen e njërit prej institucioneve kyçe të sistemit të drejtësisë. Këshilli i emërimeve në drejtësi vendosi pashtu në mbledhjen e radhës edhe ndalimin e kandidimit të zonjës Jacqueline Peta, kandidate për anëtare gjykatës kushtetuese. Zonja Peta ka kandiduar në dy poste vakante për anëtare gjykatës kushtetuese që i përkasin presidentit të Republikës. Nëse dhe pas ankimimit e emri saj rëzohet, atëherë mbetet presidentit të vendos nëse do të rishpall njërën nga vakancat e gjykatës kushtetuese e përcaktuar për presidentin. Këshilli i emërimeve në drejtësi vendosi ndalimin e kandidimeve ndërmjet tjerëve edhe për Fiona Papajorgjin, Valbona Bala dhe Sinan Tafaj. Këta tre emra ishin të vetmit që kandidoni për zvendësimin e ish antare gjykatës kushtetuese Fatos Lulo, rrëzuar nga procesi rivlerësimit të gjyqtarëve. Por ky proces rrezikohet edhe nga një moment tjetër që mund të redaktojë edhe një antar tjetër gjykatës për shkak numrit kufizuar të kandidatëve që janë përzgjedhur. Gjithçka duket se mbetet në dorë të presidentit Ilir Meta. Nëse kreu i shtetit për tre vendet vankate të shpallura prej tij do të përzgjidhë emrat e Arta Vërpsit, Besnik Muçit dhe Elca Toskës, atëherë automatikisht do të mbetej pa kandidat vakanca e shpallur nga parlamenti për zvendësuesin e ishantarit Vladimir Kristo. Ky rast mund të tekalohet nëse do të ketë një koordinim mes dy institucioneve në mënyrë që të mos pengojë njëra tjetrën dhe presidenti do të zgjidhë të paktën një nga dy kandidatët e tjerë të kualifikuar. Për zërin Amerikës, Ilirjana Golli, Tiranë.